Është zbardhur dëshmia edhe në policie 18 vjeçarit Armir Hasa, i cili tentoi të vëriste me armë zjarri një 16 vjeçar në Kamës, duke e lënë të plagosur. Burimet bëjnë me dije se Armir Hasa i ka deklaruar para hetuesve se sherri me 16 vjeçarin me cilën ka kohë që njihej dhe është rritur në një lagje që ka nisur për shkak se i mituri i ka ngacmuar të dashurën. Fillimisht sipas tij ja konfliktuar me njëri tjetrin pasi kishin lënë që të takoheshin për t'u sjaruar, por debati mes tyre ka degraduar dhe në gjak nxehtësie sipër ka hapur bagazhin e makinës ku mbante një armë Kalashnikov dhe ka qelluar vetëm një herë në drejtim të miturit. Për hetuesit mbetet akoma e paqartë se ku i riu ka arritur të siguroj armën e krimit, të cilën e mbante në makinë. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e 18 tetorit rreth orës 16:10 në rrugën e OSB-s në Kamës pas një konflikti mes tyre. Burimet për media bëjnë dije se autori dhe i plagosuri janë shok në lagje me njëri tjetrin. Ata njihen prej vitesh dhe më herët nuk rezulton që të ketë pasur zënka apo konflikte. Sot policia njoftoi arrestimin e Armir Hasaj dhe bashkëpunëtorit të tij në krim shtetasi me iniciale QQ, 19 vjeç, të dy banues në Kamës. Blut e kurë qytetit kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale automjetin me cilën dy autorët e dyshuar janë larguar nga vendi i ngjarjes.